Alif lam mim sad. Shkronja sin. Kjo shkronj është nga shkronjat e leta, ndërsa vend artikulimi saj bëhet njësoj sikur se shkronja zed, pra bëhet në majën e gjuhës dhe në mes të dhëmbëve të përparmë, ndërsa format e kësa shkronje janë. Kur është vetëm, ka këtë formë, kur është në fillim, ka këtë formë, kur është në mes, ka këtë formë, dhe kur është në fund, ka këtë formë. Pra, shkronja sin lidhet edhe me shkronje para edhe me shkronje në pas, ndërsa shqiptimi kësa shkronje me vokale bëhet në këtë mënyrë. Se, su, se.